Okej, ja ku jemi për të qarë hallin tonë të klipit. Zakonisht mua më ndjek tersi si njeri në shumë episode të jetës. Ja sakrificat e asaj që po flisnim. Ka thjesht gjë thjesht te ne. Këtë do ma kënosh çik E live. meriton një tradhtare me ta ngula sheqare se unë lujta për ty, po ti doje dikën që shet zemrën për pare. Të të raf të plasja. Ne buaj. Kur nuk të kam pyet, cila është shpreha jote që ti ndjek mas shumë ti në jetë? Mos i bëj kurrë keq njeriu. Kujdeset, Perëndia. Versioni që do shihni tani është një version I ri. i ri i Malagatës. Ta doja se ishim një sot. Ti mos e haro, Zoti s'ti fal të gjitha. Do ta lëm lumin në hesap të vet. Do na marri lumi.